Besojna ke ndjekur, nuk e di si e ke pasur kohën, po e kemi nisur diskutimin pak me pritshmëri që ka pasur opinioni publik, por jo vetëm, për dosje të rëndësishme që spaku ka në shqyrtim, ka në dorë, dhe që duket sikur kohët e fundit ka pasur disa lëvizje. E kemi nisur me dosjen e inceneratorve. Dua mendimin tënd, si e ka trajtuar deri tani të paktën? Nuk mund të flasim se s'kemi, nuk mund të flasim se s'kemi prova dhe nuk është marrë asnjë mas deri tani. Prallat nuk janë prova, zonjë. Këtu ngatrohet prova me prallë. Prallat vend japin kalamajve në shkollë. Unë di ato të cilat ka deklaruar deri tani spaku. Dhe ato janë disa të arrestuar, është rritur meta, do të rritën tjerë, por para se sa të themi këto, duhet pranojmë që në qoftë se spaku nuk e lëfton korrupsionin, Shqipëria shkatrohet. Nuk ishte korrupsion kësaj. Kjo ishte një tragedi e madhe, e cila varrosi Shqipëri në 25 vjet. I la shqiptarët që të hikin nga dheu. I dëboj. Spaku nuk e kemi ngritur ne, po e ka ngritur Washingtoni. Ka deklaruar vetë sekretari shtetit, departamentit shtetit në Washington, që spaku ne drejtojmë ne. Bravo i qoftë. Kurse ambasadori amerikane tha që ke jemi të vënuar, sepse mi disë tyre, kështë fjallën për prokurorët, ka të blerë dhe të tremur. Unë flasë me fakte, nuk më duhen prallat që të gjojë poshtë për pjetë. Gjdo bëhet me atat korruptuare që më duket një dyja, ato të nëjë zgjidhje Washingtoni. Ne nuk e bënim do të reformë në drejtësisë. Ishte pa mundësi absolute. Sepse duhet dini një gjë, kur korrupsioni, vjedhja dhe banditizmi pushtojnë një shtetë, e di nga se shpëton, me qëfar shpëton, me junë të ushtarake. Unë junë të ushtarake pris një këtu, të dini. Edhe e kam deklaruar. Por spakun basadhjes të dumanit, ka filluar lëvizi, më mirë do jetë kështu, se sa me forcë ushtarake. Shqipëria shkatërohet me këta. Ja u japë të sakë profesionalisht. Kam 6 ose 7 raste të shteteve që janë shkatruar nga vjedhjet e korrupsionit. Pse? Se krijon inner conflicts, krijon konflikte të brendshme në shoqëri. E kuptoj. Cilat janë konflikte të brendshme ato që kemi ne këtu? Janë ministrat, kryeministrat dhe klientela. Por është dhe klientele njërit dhe klientele tjetrit, të cilat kanë krijuar pështjellimin e madh. A kemi ne për ruajtjen e klientelave një kompromis të brendshëm që kur të vi unë nuk nga stëtut dhe kur të vi shti mos ngjitëmit? Nuk e rrim. Por ne dim që kështu ka ndodhur një histori. Por një gjë jemi të sigurt, që korrupsioni është enorm, është korrupsioni të mërshëm. Unë jam në treg, i kam parë gjithat, me gjyqe me tërë, di komplet se qëfar kanë interceptuar tërkomtarët, dhe jemi duke pritur. Është fillimi ky, mos u mërzisti, është fillimi. Po cili, për këtë fjallën ky, do me thamë... Që janë kanë arë deri këtu. Në qofë se ne, në qofë se spaku nuk do të qoj deri në fund, Shqipëria shkatrohet. Nuk mos dëgjoj poshtë përpjet të shiturit dhe të ata që kanë interesa individuale.